Dhjetra hektar tokë në njësinë administrative të Dajçit janë gërryer nga erozioni, rreziku është rritur në përmasa alarmante, saqë po afrohet në drejtim të argjinaturës dhe banesave. Për kreun e njësisë administrative Dajç, Gjuvalin Darajanti, janë 4 pika nevralgjike ku janë shfaqur probleme, 2 në Darajan dhe 2 të tjera në Dajç, ku sipas Darajantit, bordi rajonal i Kullimit ka premtuar se do të ndërhyjë shumë shpejt. Ky është një fenomen i vazhdueshëm që ndodh në njësinë administrative të Dajçit. Si që shikoni edhe vetë, ka shumë erozion në disa pikat cilat janë shumë emergjente. Dhe ne kemi ba mënyrë të vazhdueshme problem që ishte në reale dhe presim që të nërhyrë pas disa kontakte që Bashkia Shkodrit ka pas me bordin rajonal, është premtu se do të ndërhyrët në 3 apo 4 vendet cilat janë shumë emergjente. Kjo duhet monitoruar dhe duhet ketë një fond të veçantë. Për Darajatin situata është tepër alarmante. Metet shumë problematike në ta 3 pika, si që është në njësi Dajç, afër njësis, dhe në 2 vendet tjera që janë Darajat, cilat erozioni është tepër aktiv dhe pothuaj se si ka marrë edhe një pjesë të argjinaturës me vete. Në 2010, diga e cila do të shërbente për të mbrojtur argjinaturën është dëmtuar në disa vende. Shumë pjesë të saj gjenë të mbuluara nga uji i lumit Buna. Ndollemi në fshatin Dajç dhe këtu është bërë një investim në 2010-2011 dhe si që shihet vetë, dhe në më thonë gjenja të regon që këtu është, këj investim është degradu për shkak të erozionit. Është për të artë keqë. Ka afërsisht një vjetë që është në këtë gjendje. Nga ana tjetër banorët kërkojnë ndihmë nga shteti dhe një menaxhim më të mirë të kaskadës së Lumidrinë në vijim, pasi nëse do të përsëritet përmbytja e 2010-s, atëherë këta banorë humbasin çdo gjë që e kanë rinisur nga fillimi.